Mirëmëngjesi Ardiana, mirëmëngjesi të gjithë shikuesve të Koha Vizionit. Po sot është një ditë e rëndësishme për të gjithë Kosovën normale dhe për të gjithë ata dashamirë të sportit. Ne jemi këtu në sheshin e Prishtinës, ku dhe pranë me është edhe gazetari i sportit, gjithashtu kolegu jon Dilaver Polici, i cili do të na sjellë detaje më shumë rreth ndeshjes së sotme. Mirëmëngjesi, faleminderit që je këtu me ne. Mirëmëngjes Irza, mirëmëngjes për gjithë shikuesit e Koha Vizionit. A mundesh më na tregu se si duket forma e Kosovës për ndeshjen e sotme? Po Irza, fillimisht është një ndeshje që nuk vjen çdo ditë, është një ndeshje që një mundësi e mirë për të kualifikuar në Kupën e Botës, diçka që nuk është menduar para 10 vjetësh kur Kosova veç se u pranua zyrtarisht në UEFA e FIFA, por një punë e madhe, një sakrificë e madhe dhe një paraqitje e shkëlqyer e futbollistëve të Kosovës në këto ciklin e fundit kualifikues për botrorin 2026 ka bërë që Kosova të jetë sot në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë në finalen e play-offit për këtë botror që nis në qershor, më 11 qershor dhe përfundon më 19 korrek, edhe do të ballafaqohet me përfaqësuesen e Turqisë. Forma e Kosovës dihet përfundoi në vendin e dytë në një grup të vdekjes që është quajtur ashtu në kualifikimet botrorit, përfundoi pas Zvicrës, por e la prapa Sloveninë dhe Suedin. Diçka që nuk është menduar në fillim, për shkak se Kosova vlerësohej si outsidere e grupit, por grumbullimi dhe ajo forca e grupit të Kosovës ka bërë që suksesi të arrihet. Deri tash është suksesi më i madh i Kosovës që e ka shënuar deri tani. Pra, paraqitja në finalet play-offit botrorit, shumë njerëz mund ta marrin veç si ndeshje kështu zakonshme, por sonte nga ora 20:45 do të jetë një ndeshje e jashtëzakonshme me tifoz të mbushur plot. 13.000 shikues janë lajmëruar se do të jenë të pranishëm, edhe atmosfera me vërtet do të jetë e zjarrt. Formacioni faktikisht nuk dihet i saktë, por sipas jush si mendon se duhet të jetë dhe si është? Po, përgjithësi Franco Foda pas humbjes me Zvicrën, që ishte humbja në ndeshjen e parë pra të ciklit kualifikues, pas asaj humbje janë bërë disa ndryshime. Kosova më shumë u përqendrua në fazën defensive dhe kërkonte shënimin e golave nëpërmjet kundërsulmeve, edhe është krijuar një formacion që deri tash ka qenë shumë i suksesshëm. Një renditje e futbollistëve 5-3-2 në mbrojtje dhe 3-5-2 në dalje në sulm ka bërë që përgjithësi Franco Foda ta gjejë atë Chelsea-n e suksesit, i cili deri tash ka dalë me të vërtetë i jashtëzakonshëm me vetarritje në finalet të play-offit. Për emra, pak a shumë mund të jetë formacioni i njëjtë me atë që tajnë të mbrëma pra javën e kaluar, Kosova triumfoi në udhëtim te Slovakia 4-3. Pak a shumë mund të jetë ai formacion, përgjithësi Franco Foda dje në konferencë për shtyp tha se mund të luajë edhe Don Zhegrova, por që mbetet shihet se çka do të përgatis përgjithësi gjerman për këtë ballafaqim ndaj Turqisë, që me të vërtetë ka yje të mëdha në skuadër me lojtarë me futbollistë Real Madridit, Juventusit, e Interit besa, por edhe lojtarë të tjerë në Superligën e Turqisë, kryesisht të Galatasarayt dhe Fenerbahçes, pra një përfaqësuese mbushur me yje. Por Kosova ka treguar që mund ballafaqohet edhe me përfaqësuese të forta dhe me emra të mëdhenj, për shkak se grupi është i bashkuar edhe besojmë në fitore natyrisht. Por e përmende këto si mund të themi strategji, si e sheh këtë strategji të trajnerit që po e bën me lojtarët e Kosovës? Ne si popull jemi euforik edhe dëshirojmë që të shkojmë sa më përpara dhe të shënojmë sa më shumë gola, të kemi lojë atraktive, megjithatë futbolli modern tash kërkon edhe durim. Edhe pikërisht këtë ka kërkuar përgjithësi Foda nga futbollistët e Kosovës, që të jenë të qetë, mos të jenë euforik, ta presin momentin kur të sulmojnë, edhe çdo sulm të dalë i suksesshëm, diçka që deri tash ka qenë i tillë. Duhet një mbrojtje shumë e fortë, për shkak se sulmi mes fusha dhe sulmi sidomos i Turqisë është shumë i fortë, edhe çdo gabim më i vogël mund të ndëshkohesh nga përfaqësuese të tilla.
por Kosova në bazë të asaj që ka treguar me përfaqësuese si Suedia, Slovenia, por edhe me Zvicrën në Prishtinë, mund të bëj ballë edhe sulmeve të Turqisë. E rëndësishme është që të niset ndeshja mos pranohet gol të paktën në 30 minutat e para të ndeshjes, për shkak se Turqia pati vështirësi edhe me Rumaninë deri në shënimin e golit dhe më pas gjithçka ndryshoi edhe shkoj në të mirë të Turqisë. Kështu që duhet pasur kujdes në çdo situatë, edhe ta shohim se si do dalë ndeshja. Por si është në ekipin kundërshtar, ekipin e Turqisë, pikat e forta dhe ato pikat e dobta? Po e përmenda, janë Arda Güler është sidomos për ata që kanë parë ndeshjen fitoren 1-0 ndaj Rumanisë në gjysmëfinale të play-offit. Ka dhënë një pasim të jashtëzakonshëm dhe pikërisht për këto momente, për këto arsye, ai është futbollist i Real Madridit edhe kushton me miliona euro. Një pasim që ndoshta mbrojtja kundërshtare nuk e ka menduar, por Arda e gjeti pikërisht Ferdi Aktürkoğlu'n, i cili e realizoi edhe golin e fitores ndaj Rumanisë, edhe ai gol edhe vendosi sfidën, por ka qenë moment, janë periudhat ndeshjes ku lojtarë si Arda Güler, Kenan Yıldız që luan te Juventus edhe është bashkëlojtar me Edin Zhegrovën, Hakan Çalhanoğlu, janë lojtarë që presin momentin edhe kanë durim, edhe pikërisht këtë e bëri Turqia ndaj Rumanisë. E priti momentin, ndonse kishte këtë përparësinë e terrenit vendës, ndihmën e shikuesve, por edhe administroi mirë lojën derisa gjeti shënimin e golit. Njësoj ndoshta mund të jetë edhe këtu, mund ta ketë edhe iniciativën në fillim të ndeshjes, por Kosova duhet të mbështetet fort në grupin e bashkuar, edhe në ndihmën e madhe të shikuesve që do ta ketë padyshim për krajën më të zjarrt, për shkak se e përmenda, nuk vjen një ditë si kjo çdo ditë, vjen shumë rrallë. Desha ta përmend edhe Turqi. Kur po them nuk vjen çdo ditë, është se Turqia për shembull e kërkon botrorin e parë pas 24 vjetësh. Të parin e kishte në 1954, kështu që kampionati botror nuk arrihet çdo ditë, nuk arrihet shumë shpesh. Edhe ajo që ka mbri Kosova deri tash, brenda 10 vjetëve pas pranimit në UEFA dhe FIFA me drejta të plota, është me të vërtetë diçka e jashtëzakonshme për këta futbollistë që kanë arrit deri tash. Kur e përmendëm më herët shikuesit, thotë mbi 13.000 shikues vetëm do të jenë prezent sonte. Sa ndikojnë në këtë lojë dhe në performancën e të lojtarëve tanë? E kemi pa edhe në duelet që Kosova i ka luajtur jashtë. Për shembull ndaj Slovenisë, gjysma stadiumit ka qenë në përkrajet të Kosovës, ndonse Kosova ishte mysafire. Njësoj ka ndodhur edhe me Suedinë. Shumë shikues dhe përkrahas të Kosovës kanë qenë të pranishëm edhe në Basel në atë humbjen 4-0 nga Zvicra në ndeshjen e parë. Por futbollistët, ata që janë në fushë, ndjejnë me të vërtetë përkrahjen e dardanëve, përkrahjen e tifozëve shqiptar, edhe njësoj besoj se do ta kenë përkrahjen shumë të fortë dhe të zjarrt edhe në Fadil Vokri në stadiumin ton. Edhe normalisht pas çdo ndeshje ata i përmendin tifozët për shkak se janë lojtari 12, siç thonë vetë futbollistët, për shkak se ajo energjia që e marrin nga tribunat në fushë vrehet padyshim. Është ndihmëse e madhe kur e ke përkrahjen e madhe të tifozëve, shumicën e tifozëve pas vetes, atëherë vjen një fuqi është pak më ndryshe. Si mendoni që do të përfundojë ndeshja sonte? Besojmë që me fitore, por dhe me çfarë rezultati shpreson dhe beson ti? Ajo që shpresojmë fitore po se po, uroj të jetë kështu, por besoj se do të jetë një natë e gjatë. Ndeshja mund të shkojë në vazhdime dhe mund të vendoset pikërisht në vazhdime. Këtë po e them për shkak se Turqia mund të shënoj gol, por Kosova ka treguar se nuk dorëzohet, edhe kur është në disavantazh arrin që të shënoj gola dhe të mbetet në lojë. Njësoj ndodhi edhe me Slovakinë në ndeshjen gjysmëfinale të play-offit, kështu që besoj se ndeshja do të shkojë në vazhdime, edhe tash uroj që të fitoj Kosova. Faleminderit shumë për kohën dhe ne shpresojmë që të fitoj Kosova, por edhe me të gjitha rastet që ndodhin ne jemi gjithmonë krenar me ta që kanë arritur deri në këtë pikë. Po, padyshim Mirza, faleminderit shumë. Uroj që gjithë shqiptarët kudo që janë të festojnë sot së bashku me një fitore që do të ishte historike dhe do të mbetej përgjithmonë në zemrat edhe kujtimet e të gjithëve.
edhe uroj më të mirën për futbollistët e Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit. E pra Ardiana dhe shikues të dashur, me të gjitha këto detaje bashkë me kolegun ton Dilaver Polici, po e kaloj linjën këtu në studio dhe normal që shpresojmë që sot të kemi një fitore madhështore.